Kënga e Butrint Imerit që është publikuar sot, a ka qenë ajo një ditikim dashurie për Kiara Titon? Ajo ka publikuar edhe këngën e tij më të fundit, madje ka treguar se kjo është kënga e tij hit, e cila ka ardhur pikërisht pasi Kiara ka dalë nga Big Brother VIP Albania. Madje mund të themi gjithashtu se nëse kjo është një dedikim për Kiara Titon, si do të ndihet Luis Eli kur ta dëgjoj atë? Ndërkohë, në këtë moment mund të themi gjithashtu vazhdon të jetë një ndër këngëtarët më të famshëm dhe më të pëlqyer nga të gjitha kohrat dhe të gjithë vajzat.